Pas më shumë se 24 orësh, zjarri në fshatin Somotinë të Korçës është izoluar. Forcat zjarrfikëse, shërbimi pyjor dhe strukturat e emergjencave civile kanë punuar deri në orët e para të mëngjesit për të bërë të mundur shuarjen e të gjitha vatrave, përfshirë edhe ato që u riaktivizuan pasditen e djeshme si pasojë e erës së fortë. Sipas burimeve zyrtare, në zonë vijojnë të qëndrojnë forcat në terren së bashku me banorët për të mbajtur nën monitorim situatën dhe për të parandaluar riaktivizimin e mundshëm të flakëve. Nga ana tjetër, policia ka proceduar penalisht dy persona që ndezën zjarr në fshatin Dragu të Bulqizës po të martën. Si pasojë e përhapjes së shpejtë të flakëve u dogjën 7 dynymë me bimësi. Autoritetet këshillojnë banorët që të tregojnë kujdes në këtë periudhë, pasi nëse bëhen shkak për djegien e pyjeve do të përballen me ndëshkimet siç e parashikon ligji.